Para se të filloj me videon, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënie për jetën dhe të klikoni si për zilës për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! E kush nuk e njejtë të frut, shëron dy nga sëmundjet më të përapurat të momentit. Mjedrat janë frutat më të mirë dhe më të shishëm që mund të shijojnë gjatë stinës së verës, por edhe në dimër, nëse dimët i ngrimë si duhet. Përveç shijes, mjedrat janë shumë të pasur me vlera edhe futen në kategorinë e frutave më të shëndetshëm të pyllit. Një filxhan çaj me mjedra ofron 50% të dozës minimale të rekomanduar të vitaminës C. Kjo vitaminë është shumë e rëndësishme për imunitetin dhe shëndetin e lëkurës. Përveç vitaminës C, mjedrat kanë edhe mangan dhe vitamina K, të rëndësishme për shëndetin e kockave. Nëse këto nuk mjaftojnë, në këtë video do të mësoni arsyet e tjera pse duhet të konsumoni sa më shumë mjedra. Ato kanë pak sheqer. Mjedrat njihen si ndër frutat me më pak sheqer. Për shembull, një mollë mesatare ofron 20 gram fruktozë, ndërsa një filxhan çaj me mjedra ofron vetëm 5 gram me fruktozë. Mjedrat kanë shumë antioksidantë. Ato janë teje të pasur me antioksidantë, të cilat janë të dobishme kundër sëmundjeve të zemrës, diabetit dhe mbipeshës. Për më tepër, antioksidantët luftojnë inflamacionin që lidhet direkt me plakin e përkohshme, por edhe me qelizat e sëmundjeve të rënda. Frutat të vogla favorizojnë rënjen nga pesha. Një filxhan çaj me mjedra ofron 8 gram fiber, ose 1/3 e dozës minimale ditore të rekomanduar nga ekspertët. Fibrat ju mbajnë të ngopur gjatë dhe pengojnë luatin e sheqerit, i bëjnë shumë mirë sistemi tretës dhe mikrobiomës së stomakut. Mjedrat janë të mira për diabetikët. Konsumimi i rregullt i mjedrës ul sasinë e nevojshme të insulinës për mbajtjen në kontroll të nivelit të sheqerit në gjak. Studimet konfirmojnë se njerëzit që konsumojnë 2 filxhan çaj me mjedra në ditë kanë nivele më të ulta të sheqerit në gjak. Mjedrat janë ndër frutat më të mira për shëndetin e trurit dhe kujtesës. Këto vetia trubojnë niveleve të larta të antioksidantëve, të cilat eliminojnë toksinat e rrezikshme dhe japin funksionin e duhur trurit duke përmirësuar atë. Me pak kalori, pak kolesterol dhe shumë fibër dhe vitaminë C, manaferat e kuqe ose siç njihen ndryshe dhe si mjedra janë të shëndetshme. Po ajca janë edhe të bukura, jo më kot janë pakëzuar edhe si karamelja e natyrës. Deri pak kohë më parë mjedrat, ndryshe të njohura si manat e kuqe të tokës, mund të shijoheshin vetëm në një stin. Por fal teknologjisë, prodhimi në sera mund të vilen 2 ose më shumë herë në vit. Një kupë me manafera të kuqe rreth 123 gram përmban 64 kalori, 1.5 gram protein, 0.8 gram yndyrna dhe 15 gram karbohidrate. Manaferat e kuqe ose mjedrat varojnë në ngjyra, ku secila prej tyre ka një përbërje unike të vitaminave, mineraleve dhe antioksidantëve. Nga një kupë me mjedra ju siguroni 54% të nevojave tuaja ditore të vitaminës C, 12% për vitaminë K, 6% për folate, 5% të vitaminave E, hekur dhe kalium dhe 45% të nevojës ditore për magnez, gjithashtu edhe vitamina B6, kalium, magnez, zinc dhe bakër, por më e rëndësishmja, këto fruta kanë edhe kalcium. Mjedrat përmbajnë edhe antioksidant, alfa dhe beta karoten dhe kolin. Konsumimi i ushqimeve bimore si manaferat e kuqe ulë rrezikun e obezitetit, diabetit, sëmundjeve të zemrës dhe vdekshmërinë e përgjithshme, duke u rritur energjinë dhe duke ulur peshën. Gjithashtu një sër studimesh kanë treguar për një lëvizje pozitive mes konsumimit të mjedrave dhe përmirësimit të kujtesës. Shëndeti i zemrës do të përmirësohet. Ushqimet e pasur me flavonoide, siç është rasti manaferave të kuqe, ulin rrezikun ndaj sëmundjeve të zemrës. Kaliumi të mjedra ndihmon edhe në shëndetin e zemrës. Në një studim, njerëzit që konsumonin 4069 mg kalium në dietën e tyre kishin 49% më pak rrezik ndaj sëmundjeve ishemike, krahasuar me ata që konsumonin më pak se 1000 mg në ditë. Manaferat e kuqe kanë antioksidantë shumë të fuqishëm, që veprojnë kundër radikaleve të lira dhe duke penguar rritjen e sëmundjeve dhe uljen inflamacioneve në trup. Të njëjtët polifenole që përmbajnë ato ndihmojnë në zemrën dhe sëmundjet e saj,
Gjithashtu ndihmojnë për të ngadalësuar zhvillimin e qelizave të këqija në disa lloje, duke përfshirë atë të ezofagut, moshkërive, gojës, pankreasit, prostatës dhe zorrës. Çdo ushqim bimor që ka lëkurë është shumë e pasur me fibër, dhe mjedrat kanë shumë lëkurë. Ushqimet me fibra të larta e mbajnë shqeqerin në gjak të stabilizuar. Studimet kanë treguar se diabetikët e tipit 1 që konsumojnë dieta me fibra të larta kanë nivele të ulta të glukozës në gjak, ndërsa ata të tipit 2 kanë një përmirësim të shqeqerit në gjak në nivelet e lipideve dhe të insulinës. Gjithashtu këto fruta të vegjël ndihmojnë edhe me tretjen. Fibra dhe sasia e ujit të mjedra ndihmojnë konstipacionin, duke mbajtur të shëndetshëm sistemin tretës, duke nxjerrë në këtë mënyrë jashtë loje të gjitha toksinat. Ushqimet e pasur me vitaminën C, si manaferat e kuqe, kanë treguar se i mbajnë syt e shëndetshëm, pasi i mbrojnë ata nga dëmtimet e rrezëve ultravjollcë. Mjedrat gjithashtu përmbajnë antioksidant, zakanthin. Gjithashtu ato filtrojnë rrezet e rrezikshme blu, si dhe mendohet se kanë një rol mbrojtës në shëndetin e syrit. Pasi ta dëgjoni këtë video, do ju ftoj ati bëni like dhe ta shpërndani atë në profilin tuaj në mënyrë që të informohen dhe miqtë e tu. Manaferat për ekspertët e mjekësisë popullore është shumë e pasur me vitamina dhe minerale, bazën për organizmin e njerëzit. Pikërisht për këtë arsye rekomandohet që ky frut të konsumohet nga të gjitha grup moshat, veçanërisht fëmijët dhe të moshuarit. Duket e pabesueshme, por është e vërtetë. Manaferat bëjnë të mundur uljen e kolesterolit në trup. Njeriu mund të hajë sasi më të madhe të manaferës dhe të mos shëndoshet. Përkundrazi, ky frut bëhet i mundur edhe për të rënë nga pesha, si të për kontrolluar nivelin e yndyrës në gjak. Ky frut gjithashtu lufton gripin dhe të ftohurën. Ndërsa në sezonin e tyre të pikut, manafera të kënaq dhe është mjaftueshme për një meze të lehtë ushqyese ose ëmbëlsirë. Një filxhan manafera të freskëta ka 62 kalori, 1 gram me yndyrë, 15 gram karbohidrate, 8 gram me fibër, 2 gram me protein dhe vetëm 1 mg natrium. Manafera është një nga 10 ushqimet që përmbajnë më së shumti antioksidant. Manaferat janë të mbushur me polifenole që ndihmojnë për të parandaluar sëmundjet e zemrës. Manaferat janë të mbushur me antiocianin, antioksidantë të cilat japin manaferës ngjyrën e tyre të thellë të purpurt, cila ndihmojnë në mbajtjen e kujtesës dhe mbrojtjen nga rreziku i hipertensionit. Manafera përforcon enët e gjakut, ndihmon në luftimin e sëmundjeve të zemrës, gjithashtu ajo ka një ndikim të mirë edhe në përmirësimin e shikimit tonë. Konsumimi i manaferave mund të ulë rrezikun e sëmundjeve të zemrës, qerohet nga një studim i ri. Shkencëtarët kanë zbuluar se ky frut veror mbron enët e gjakut dhe ndihmon në qarkullimin e gjakut. Studimi është drejtuar nga shkencëtarët e Kolegjit Mbretëror të Londrës. Megjithatë, pjesë e tij janë edhe studiuesit nga Universiteti i Gjermanisë dhe i Spanjës. Gjatë testit, 10 burra konsumonin lëngje të prodhuar me manafer, së dy lloje të tjera. Të gjitha lëngjet ishin të ngjashme me ngjyrën, shijen dhe përmbajtjen e polifenoleve, përbërësit të cilën mund të luftojnë sëmundje. Pjesëmarrësit u nënshtruan analizave të gjakut dhe urinës para 2 orë pas konsumimit të lëngjeve dhe një ditë më vonë. Vullnetarët që konsumonin lëng manafere pas 2 orësh pësuan zgjerim të arterieve, ku u rrit qarkullimi i gjakut. FMD është një tregues shëndetësor i veshjeve të brendshme endoteliale të enëve të gjakut, ku kjo mund të përcaktojë rrezikun e shfaqjes të sëmundjeve të zemrës të një person. Kjo vazhdoi për 24 orët e ardhshme, pasi ata që kishin konsumuar lëng manafere kishin ulje. Rezultatet e këtij studimi thonë se manaferat janë një nga frutat më të mirë që mund t'i shtohen konsumimit tuaj ditor në mënyrë që të përfitoni sa më shumë prej tyre. Manaferat janë një frut i përkryer për të rënë nga pesha, falë fibrave që përmbajnë dhe manganit, i cili përshpeton metabolizmin. Po ashtu, substancat që gjenden të manafera ulin rrezikun për sulme kardiake dhe ulin nivelin e kolesterolit të keq në gjak. Manaferat gjithashtu mbrojnë shëndetin e mëlqisë dhe parandalojnë sëmundjet. Disa studime kanë treguar se manaferat janë një frut i mirë edhe për ata që vuajnë nga diabeti tipi 2. Lëkura juaj qëndron e re dhe e freskët me manafera falë antioksidantëve dhe vitaminave që gjenden në gjak. Ato përmbajnë vitamina C, antioksidant, fitoestrogen, gjithashtu edhe shumë përbërës të tjerë.
Antioksidantët janë antioksidues të fuqishëm që kanë veti anti-inflamatore. Pasi ta dëgjonit këtë video, do juftoja t'i bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që t'i informohen dhe miqtë e tu.